Nuk e keni këtë drejt, nuk e keni këtë takët. Na leni, ju lutem, respektoni dhe ju disa gjëra minimale, që ju vetëm ju si pedagog nuk keni drejt i shkeni, po që janë jashtëzakonisht etike. Kjo është një gjë shumë rëndësishme, që duhet ta zbatojmë dhe duhet bëjmë këtë lloj marrëdhënie. Për ndryshe mos kishit të ardhur. Kjo është një gjë, nuk ka ndodhur ndonjëherë në këto 24 vjet, që trupa profesorësh, të cilët edukojnë gazetarë, vinë këtu dhe na paraqitojnë pa hapur. Të lutem, të lutem. Unë fola. Të lutem, i marrova. Mos ta tekalojmë rendin e ditës. E para, e dyta. E dyta. Më vjen shumë keq. Jo, jo, dështimi është juaj. Dështimi është juaj. Do të marr, do të marr. Më mirë iki si kryetare këtu se sa të bëjmë pjesë e lojëra. Më mirë iki se sa të mos respektojnë persona që janë. Po, asë nuk e ka problem fare, nuk e dua pushteti tuaj. Një sjellje prej 6 vitesh që ju përgjenjështron, zotin Musa, fjalimi në qovë se shpusim nga sjellja mund kesh drejt principialisht, po kesh 6 vjetë këtu, edhe kesh sjellje krejt tjetë të bashkë të tjetë. Do të keni një në kohë, për qdo së ndarë të demokratisë, unë vetë në Shqipëri. Në votë që të kemi durimin, ti të gjojmë ata. Të përtitim prej tyre, praktika fëtë mira, po arini po i kërë një të përfurroni. Sa po është pjegova, pra? Sa po është pjegova? Po pëse duhet të ftojmë ata që doni ju këtu pasaj, që të mërë ligjë, ne i ftojmë, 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 vazhdojmë. Jo, vazhdojmë. Jo, falemderit, zoti Gjek Markaj, zoti Lena, profesor Marku, falemderit. Pa, jo, nuk ka vëshon, po bëni ju këtu, nuk po bëjnë ata shumë. Ju lutem, sa mund të vazhdojnë, ndjes. Kjo ishte e para, e dyta. Ky ligj nuk ka të bëjë fare me ky projekt ligj, nuk ka të bëjë fare me shkrimin e shkruar. Ju bëj thirrje gjithë ju që jeni këtu të merrni informacion. Shqipëria ka miratuar në vitin 1997 një ligj për shtypin e shkruar me tre nene. Kemi aplikuar standardin e kushtetutës amerikane.